të ndëruar qytetar, koleg, sot e gjithë propaganda e qeverisë në fakt është drejtuar në inflacionin e luftës, në krizën e luftës, në rritjen e çmimeve të luftës. Askush nuk e mohon që ka impakt në tregjen ndërkombëtare ajo që ndodhi mbas sulmit të Rusisë mbi Ukrainën. Po si e ka menaxhuar qeveria në kohë paqe këtë sektor? Në fund të shtatorit mora pjesë në mbledhjen e bordit të erës për të diskutuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike me kërkesë të qeverisë. Këto që thon sot që ne jemi kundër vendosjes fashës, ne morëm vendimin historik për ta shtyrë hyrje në fuqi të fashës e kështu me radhë. Në nivelin më të lartë në rajon, 5 herë më shumë se sa ai që është sot. I gjithë bordi i erës u ngrit në këmbë për të zbatuar kërkesën e qeverisë brenda 2 ditësh. Qëllimi i krijimit të një institucioni si ERE është i thjeshtë, vendosja një balance të shëndetshme mes qeverisë dhe qytetarëve. Me pak fjalë, ERE duhet siguroj që qeveria shqiptare, e cilës do forcë politike, e cilit krah politik, ideologji e qeverisë, të ruaj më së pari interesin publik. Kjo është arsyeja sepse ekziston ERE. Ky është qëllimi pse antarët e bordit të ERE-s sot paguhen nga taksat e shqiptarëve. Fatkeqësisht, nga eksperjenca ime në ERE, kur u vendos me kërkesë të qeverisë rritja e çmimit për fashën mbi 800 kWh, konstatova se ERE votonte siç do qeveria. Si drejtor, linjet Ministrisë Energjetikës e mbrojtën me patetizëm, me pathos, me një energji të jashtëzakonshme, duke justifikuar rritjen e çmimit të energjisë. Nuk dëgjova asnjë moment, asnjë përfaqësues të këtij bordi, qofë njërin të paktën, sa për të thënë që të mbronte interesin e qytetarëve. Ato ngritën dorën dhe akoma më keq, argumentuan me gjithë forcën e tyre se japin të drejtë qeverisë. Një skenë surreale që nuk e kam parë, shpresoj mos ta shoh kurrë nga një institucion i pavarur. Një javë më pas, kur kryeministri e kuptoi që në opinionin publik sigurisht rritja e çmimit me 5 herë më shumë, më e lartë në rajon, kishte impakt negativ, e njëjta skenë u rishfaq në ERE. E njëjta trup u mblodh, ishte gjithashtu e pranishme njëkohësisht edhe një antar i ri që u votua nga parlamenti vetëm një javë më parë. Me të njëjtin patos lexuan arsyet se pse do votonin pro rritjes, duke përdorë justifikimet e mia që kisha thënë një javë më parë. Një skenë përsëri surreale. Unë besoj që skena të tilla dalën nga romanet distopike, po mund të shohim shpesh në historinë e institucioneve shqiptare, po për mua ajo ishte një tragjedi, sepse po luaj me familjet shqiptare. Si mundet vallë pranohet në qetësi një institucion si ERE të jetë noter, zyrtar, drejtori varësie e ministrisë? Sigurisht nuk dua ta fasoj ERE-n për dështimet e një pasnjëshme të qeverisë në sektorin e energjisë. Nuk e fasoj ERE-n as për aferat korruptive që bëhen këtë sektor, as për pafsinë e drejtuesve qeveritar, ama thon këtë bordi ERE-s duhet jeti vedishëm për rolin që ka në grehinën institucionale të shtetit shqiptar. Më së pari, ky enta është aty për të mbrojtur interesin qytetar, konsumatorin, familjen, biznesin, për të mbrojtur nga dështimi, nga korupcioni, nga pafësia e qeverisë. Fatura e dështimeve, korupcioni dhe pafësis, sot po i ngarkohet qytetarve. Korupcioni në kohë paqe, sot po i kalon familjeve shqiptare duke u justifikuar me krizën. Qeveria e kishë argumentuar kërkesën e saj për rritjen me 5 herë çmimit të energjisë, duke pasur parasysh rritjen e çmimit në bursat ndërkombëtare. Së pari më lejoni të theksoj se energjia që përdorim sot, siç u theksua disa herë, është theksuar në javët më parë, është 60% e prodhuar në vend. Vetëm 20%, 40% ndikohet nga çmimi i tregjeve ndërkombëtare. Për vitin 2021 dhënat tregojnë se mes energjisë marrë nga keshi dhe nga tregu i lirë, 72% e energjisë është prodhuar nga kesh. Së dyti, çmimet në bursën e Hungarisë, ku është tregu që sigurisht Shqipëria blen energjinë elektrike, kanë pasur luajtje të ndryshme nga shkurti. Një javë mbasi unë isha në bordin e ERE-s, çmimet ranë me 7%. Sot, ndërkohë që flasim, çmimet e energjisë elektrike janë identikisht siç kanë qenë në tetorin e vitit kaluar. E njëjta vlerë, asnjë ndryshim. Me gjithë luhatjet që mund të ketë pasur nga muaj në muaj, sot është identike me tetorin e 2021-shit. Mirë, po këto luhatje sigurisht që nuk kanë lidhje me çmimin e energjisë, kanë lidhje me çmimin e gazit që është vendosur si referencë këto bursa dhe më pas transferohet në rritje të çmimit të energjisë. 220 euro megawatt orë dhe ky çmim është i njëjtë pas një ndryshim. Me pak fjalë, kërkosh sot rritjen e çmimit të energjisë për familjet që përdorin mbi 800 kW, 5 fish më shumë, kur çmimi mesatar është njësoj sa i vitit kaluar, duke justifikuar me luftën, unë nuk besoj që ka qeveri të përgjegjshme
që e bën. Të ngarkosh mbi 100.000 familje shqiptare me një kosto shtes në mesin e një rritje të jashtëzakonshme çmimesh, duke pasur parasysh dhe një recesion ekonomik që është duke ardhur, me një rritje tjetër çmimesh që është duke ardhur, për mua është jo vetëm paftësi, po për mua është abuzimi i jashtëzakonshëm, është korrupsion në nivelin më të lartë. Unë mund t'a quaj edhe kriminale. Së treti, për vitin 2021 evidentohet se 16% e shpenzimeve të furnitorit të shërbimit universal që kërkoi rritjen e shërbimit energjisë kanë lidhje me blerjen e energjisë nga hidrocentralet vendase. 1.5 lek kilovatorë është kosto me që e blejnë dhe kërkojnë për ta shitur atë me pothuajse 49 lek kilovatorë. Në po të njëjtin raport thuhet që edhe të ardhurat janë rritur me 10% sepse ishte rritur konsumi në periudhën më parshme pothuajse 17%. Të dhëna teknike të cilat unë nuk duaj që të bezdis konsumatorët, qytetarët, ato që na ndjekin për t'i përsëritur. Të dhënat financiare tregojnë se qeveria shqiptare ka harxuar 500 milion euro në këtë sektor. Ku kanë shkuar 500 milion euro? Si është investuar? Çfarë ka ndodhur me energjinë elektrike? Ku janë 500 milion euro të cilat sot në periudhë krize duhet ta kishin ndihmuar konsumatorin shqiptar për të qenë i mbrojtur? Kemi miratuar në Komisionin e Ekonomisë dhe Eurobondin, ku mbi 280 milion euro shkuan në mbështetje të sektorit energjisë. Pse është e nevojshme që këtë krizë, korrupsioni në kohë paqe përsëri ta transferojmë tek qytetari në momentin që jemi në vështirësi në tregun ndërkombëtar e të përdorim luftën? Unë besoj që të gjithë kanë të qartë që sot qeveria shqiptare, duke parë ndikimin që pati nga qytetarët, nga konsumatorët, nga bizneset, nga shtresa e mesme, nga 100.000 familje, u tërhoq për rritjen e shmimit energjisë me një muaj. Nuk është nder i madh që bën, në fakt. Nuk është absolutisht asnjë nder i madh. I detyrohet qeveria shqiptare konsumatorit që ato para që kanë shkuar në buxhetin e shtetit për sektorin e energjisë të japi llogari 1-1. Vetëm nga dy operacione vjet në gusht shtator të vitit kaluar ka humbur operatori 16 milion euro. E ka shitur kur duhet blinte, e ka blerë kur duhet shiste, duke humbur në tregun ndërkombëtar nga çmimi i energjisë elektrike. Për këto kush mban përgjegjësi? Nuk kanë qenë në kohë lufte, ka qenë korrupsioni kohës paqes, që po kthehet sot në një krizë që po shkon tek buxheti familjar. Kur ishën bordin e erës, bëra dhe disa propozime konkrete, tashtu quajturin që e dëgjova qeverinë javën e kaluar që filloi që ta elaboronte, tashtu quajtur windfall tax. Kompanitë të cilët kanë marrë fitime më shumë nga rritja e çmimeve, sigurisht për ato kompani që operojnë në tregun e lirë, jo për ato që janë në çmime të rregulluara, sepse me ato që janë në çmime të rregulluara ndoshta mund të kenë pasur dhe humbje, do paguajnë një taksë më të lartë. Nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe që të propozosh për ato që përfitojnë nga kriza. Po me kompanitë e naftës çfarë po bëhet? Çfarë do të bëjë qeveria me kompanitë e naftës, të cilët kanë marrë mbi 250 milion të ardhurë shtesë? A do vendosi qeveria taksa më të larta për kompanitë e naftës e bordin e oligarkëve që sot po përcakton çmimet në treg, që po merr nga paratë e qytetarëve shqiptar pothuajse 250 milion euro, a ka guximin ta sjellë këtu në parlament se vi e miratoi dhon? E miratojmë dhe ne si opozit, nëse ky është qëllimi, sepse është kriminale ajo që po ndodh sot në tregun e karburanteve me kompanitë të cilët përcaktojnë çmimin. Aty duhet filloj windfall tax. Vazhdoj dhe me kompanitë e energjisë, në qofë se ato janë në tregun e lirë, e paguajnë, e kanë të ardhura më shumë vetëm se janë në tregun e lirë. Kisha edhe disa mendime tjera në fakt, po ndoshta nuk do të kem kohë që t'i elaboroj, më vonë mund të diskutojmë, po unë shpresoj që ministra këto gjëra që thotë këtu mbrapa të vitë thotë në foltore, se në fakt bëhet shumë e bezdishme kur fletë këshu gjithë kohës mbrapa. Qëllimi i këti parlamenti është të mblidhet, të vendosë për para përgjegjësisë institucionet. Bordi i erës është institucion i pavarur që duhet mbrojë interesin publik, interesin e qytetarëve. Atë duhet bëj. Në emër të Partisë Demokratike i kam kërkuar erës mos ta shty vendimin, por ta revokoj. Revokimi i vendimit për hyrjen fuqi të fashës mbi 800 kW, i cili i kushton pothuajse 100.000 familjeve shqiptare rreth 20 milion euro shtesë në këtë periudhë krize, është i papranueshëm. Jam akoma duke pritur që kërkesa Partisë Demokratike për revokimin e këtij vendimi të dëgjohet. Ndërkohë që si shpëtimtar dalin sikur kanë shpëtuar Shqipërinë nga situata e krizës energjetike, sepse e shtyn me një muaj hyrjen në fuqi të rritjes çmimit të energjisë elektrike.
Kjo është kriminale, është korruptive dhe unë besoj që ere së pari duhet mbaj përgjegjësi e më pas ato që gjithë këtu. Ju lutem keni shfrytzuar edhe një minutë mbi kohën që është dhënë në dispozicion. Të gjithë këtu. Ju lutem ju lash një minutë dhe kështu i bie që mos mbaroj kur koha. Pikërisht për të mbaruar atë fjali që e nisi dhe nuk e mbaroj dot për një minutë. Ju lutem. Ju lutem. Tani kohën e keni ndarë ju, nuk e kam ndarë unë.